Tiranë. Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve në Malë të Zi, që nga themelimi i tij ka zhvilluar aktivitete të vazhdueshme për të drejtat e shqiptarëve në këtë vend. Në një intervistë për Zërin Amerikës, kryetari i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve, Genci Nimanbegu, foli për objektivat që këshilli synon të realizojë në të ardhmen, me një theks të veçantë tek arsimi në gjuhën shqipe, veçqeverisja lokale dhe privatizimet e ndërmarrjeve publike. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Ali Sale, përgatiti kronikën që po transmetojmë. Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve është i vetmi subjekt mbipartiak i cili merret me çështjen e të drejtave të shqiptarëve në Malë të Zi. Ky subjekt ka zhvilluar aktivitete të vazhdueshme në afirmimin e komunitetit shqiptar dhe në realizimin e të drejtave individuale dhe kolektive të garantuara me Konstitutën e Malit të Zi, por edhe me konventat ndërkombëtare. Kryetari Genci Nimanbegu si një aktivitet të rëndësishëm të Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve është arsimin në gjuhën amtare, ku sipas tij deri në shtator të këtij viti pritet që në shkollat shqipe të përdoret abetarja mbarkombëtare. Deri në shtator do të ketë përmirësime të dukshme. Një nga iniciativat që abetarja mbarkombëtare të përdorohet, besoj që do të marrë formën e duhur dhe në shtator do të diset përdorimi i saj si mjet mësimor, kurse do të bëhet edhe përmirësimi i pajisjeve arsimore, kurse gjatë do të bëhet analizat të kollësishme si është situata posaçërisht në aspekt ku na intereson ne edhe këto janë to lëndët ashtu të quajtura ku identiteti kombëtar duhet ruajtur dhe mbrojtur. Një vëmendje të veçantë Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve kushton statusit të komunës së Tuzit në Malësi. Në këtë kuadër zoti Nimanbegu thekson se është e nevojshme realizimi i këtij objektivi për të ardhmen e komunitetit shqiptar. Ka pasur kërkesa të shumta të numërta për realizimin e veçqeverisjes në komunën e Tuzit Malësis, e cila ka ecur një hap mbrapa gjatë vitit 2014, kur disa politike, subjekt politike shqiptare nga Malësia, kanë përpunuar një paket ligjesh, katër ligje, ku jepet veçqeverisje, por në kuadër të Podgoricës. Ne si Këshill Kombëtar në prill të vitit 2014 kemi marrë përfundimin që për ne është e nevojshme komuna e plot si qëndrim, i cili do të thoja është jo vetëm demokratik, por edhe një vazhdimësi e kërkesave politike shqiptare në Malë të Zi. Zoti Nimanbegu vuri në dukje se pakicët kombëtare meritojnë dhe duhen të gëzojnë të gjitha të drejta, duke përfshirë këto edhe të drejtën e pronës private dhe administrimin e saj. Privatizimet në nivelin e Malit të Zi, ato sigurisht një gjë është evidente që posaçërisht në zonat ku jetojnë shqiptarët, ato nuk kanë jap rezultate të mirëfillta. Por këto janë procese juridike me të cilat sigurisht ne kemi nevoj një përkrahje, do të thoja, edhe nga të tjerët që t'i zgjidhin. Shembull më të mirë ku përkrahja ka japur rezultat është Kryporja, por vetëm me ndërhyrjen e, do thoja, disa ambasadeve, si që është ambasade Gjermanisë apo Polonisë e tjerë, kemi arritur që tani për tani të shikohet në mënyrë pozitive, në mënyrë që të mbahet prodhimi i Krypës, dhe kjo besoj është një sinjal ku integrimi evropian apo angazhimi i subjekteve politike ka jap rezultat vetëm kur faktorët ndërkombëtar kanë ndryshuar. Këshilli Kombëtar i Shqiptarëve është themeluar në vitin 2008 dhe gjatë kësaj kohe është angazhuar në përmbushjen e standardeve ndërkombëtare, në mbrojtjen e të drejtave të pakicave, si dhe në ruajtjen e trashëgimisë së identitetit historik dhe kulturor të komunitetit shqiptar në Malë të Zi. Për Zërin Amerikës,